Apartament investon ya. Çadırda çit işten düşün. Çit işten düşün bu kur yemin ebe. Bu kur. He. Ösh kim tari ju gojë thotë se juve, ka i dini juve të rritë. Ju e flutroni me falë presh, me presh në bytë. E lërë ta marë që janë të lejuara këto fjale. Shkim tari ju gojë thotë, kënajësia është jetosh, po me madhe akoma kënajësia është mbjetosh. Neve jemi mësuar me mbjetes, ku do të veshti? Po mirë, së mendon ti që mund të jetë e më mirë. Po ku të veshë në stratosferë? Së më bjera dha mua dhe unë kënaqem këtu. Jam shumë shumë i kënaqër, i lumtur. Po ka tjerë që s'janë të kënaqër? Cili se që ajë dembeli, ajë që është në kërë 10-15 janë në klub që pinë, ku i gjenë që pinë? Unë punoj, jam minë nështruar, 2 atje, 1 atje, 3... Bravo, bravo të qovë, po të tjere se benë këshu. Po lërë të benë o tjere, mos pinë droge. Juve të rinë të që që temë që edhe unë kam fëmijë. Ja futni me drogë, juve jo duke të fush me lule gjeja. Shumë mirë. E, bravo, ja kështu t'ju thoni dhe atyre nga do të vidi. Ne jemi të kënaqër. Shumë mirë, në bëjtë shëfi. Se ku do të dhe, në Ameriku së dua kur të vete. Unë kam 6 kushurin, por ojnë me ilaqe, nga që janë shmendur. Ne kemi them të punojnë, po jo të shmendemi nga puna, ore. Ashtu e. Edhe të vozitim sytë, edhe të punojmë, ja dhe ajë deri, po vjen. Ajda, ti intervistohesh. Eshte realist, ore, merë janë i të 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 Po të ku gjeni ma? Që me qesha? Po që mas qesha? I ka ik me gjithë kamë edhe me gjithë atë po qesha.